Shtim të personelit në Dolgana si dhe shërbime të zgjatura 12 orë që janë masat e marra nga policia e shtetit për të përballuar fluksin e hyrjedaleve në kufi. Krenar Muçu, drejtori i shërbimeve operacionale në drejtorinë e Kufirit, thotë se ky angazhim do të jetë dhe pas festave, deri në datën 15 janar, kur emigrantët do të kthehen në vendet ku jetojnë e punojnë. Në Kakavi, ne do të kemi shtuar, sot aktualisht, atje janë 6 sportele, ne kemi shtuar dhe në 12, pra 2 fishin e sporteleve në pikat e kalimit me Greqin, sidomos. Plus që manajhojnë dhe në për pikat e tjera të kalimit kuvitarë, si që janë Qaf Gota, në cilë është me përmisimin e infrastrukturës rrugore, a kjo pikë është bërë shumë e rëndësishme në kufirin me Greqin. Përsa e përket Durësit, në Durës është më e menaxhueshme situata sepse lidhet me ardhjën e tragedeve, të cilat në bashkëpunim edhe me agjencitë që punojnë atë veçanërisht me kapitenerin, kemi përmirësuar orarin e hyrjes së tragedeve në mënyrë që të mos krijojmë mbrallë në kufi. Muço thekson se çdo pikë kufitare monitorohet 24 orë live nga salla operative në policinë e shtetit, që përpunon të dhënat në kohë reale. Këtu çdo ditë vjen një komunikat për gjithë aktivitetin e policisë kufitare, jo vetëm për hyrjen e daljes dhe shtetasë, por çdo lloj aktiviteti që kryhet në kufi, ku vinë dhe personat në kërkim që kapen apo gjitha veprat penale që ndjek policia kufitare. Kjo është grafika e muajit dhjetor, domethënë nëpërmjet grafikës analiza e riskut bën planizimin e shërbimeve duke parë edhe ditët e javës kur është kurba më e lartë dhe kur është piku më i madh dhe më i vogël, dhe mbi këtë bazë organizohen shërbimet në çdo stacion policor. Për shmangin e radhve dhe problemeve në kufi, këtë vit policia e shtetit ka nënshkruar marrëveshje me fshinjët për shkëmbimin e efektivëve. Në raste të nevojshme, policët shqiptarë do të kalojnë në tokën greke dhe anasjelltas.